Rruga po ngushtohet. Kush mund të kalojë i pari dhe kush duhet të presë? E shihni këtë tabelë? Është e rrumbullakët dhe e kuqe me një shigjetë të zezë dhe të kuqe. Kjo tabelë tregon se rruga po ngushtohet. Duhet të prisni. Makinat dhe çiklistët që vijnë nga ana tjetër kanë përparësi. Nëse një makinë ose çiklist vjen nga ana tjetër, ju duhet të prisni. Nëse askush tjetër nuk vjen, ju mund të vazhdoni. Ju shikoni pas. Ju shikoni përpara, ecni përpara dhe ngisni përsëri në anën e djathtë. E shihni këtë tabelë? Është blu me një shigjetë të kuqe dhe të bardhë. Këtë tabelë e shihni edhe kur rruga po ngushtohet. Ju mund të kaloni i pari. Makinat dhe çiklistët që vijnë nga drejtimi tjetër duhet të presin. Ndonjëherë rruga ngushtohet, por nuk ka asnjë tabelë. Atëherë duhet të jeni tepër i kujdesshëm. Nëse rruga po ngushtohet në anën tuaj, makinat dhe çiklistët që vijnë nga ana tjetër mund të kalojnë të parët. Nëse askush tjetër nuk po vjen, ju mund të ecni përpara. Ju shikoni pas. Ju shikoni përpara. Ju ecni përpara dhe vazhdoni të ecni me biçikletë në anën e djathtë.